Kam zë pas fitores në dhej vlasnis në kamenat dhe humbjes 2-1 me Lushnje në kup, luar të djelën në balsh në dhej byllis i dvendas në stadiumin e Dushmuqa. Skuadra po vazhdojnë përgatitjet me një entuziasm dhe me dëshirë për të bërë mirë, me 3 pikën në 2 ndeshje, që për më shumë kanë ardhur ndaj një skuadre si Vlasnia. Skuadra krye qytetëse është e vetëdijshme që mund të marrë diçka edhe në balsh. Treneri Ernest Gjoka thotë se ndeshjen e bylisit është e vështirë, por ai është i bindur se Kamza mund të dalë me rezultat pozitiv. Ndeshja është shumë e fortë transfera ku nga Balsi. Balsi ka treguar se është ekip goxha i vjetër si vjeshtë. Ne po mundohemi që të kemi në këmbë tonë të punojmë fort dhe kemi sa më të mobilizuar për ndeshjen e ditës fundjavës. Mendoj se nuk kemi probleme me repartin, mendoj që nëse të funksionojë mirë grupi, do arrijmë të marrim diçka nga ndeshja. Leandro Pena, autori i golit ndaj Vllaznisë, premton gole të tjerë dhe flet për esurinë e skuadrës. Kemi një ekip që vinë kjo në futbol, ka është një tarë Superligës, dhe shpesim marrë akuma dhe më shumë, ka akuma për tonë, dhe gjë për shumë shumë, shpesim, dhe këtë meqe që bjanë, të marrën më të mirë në mundë. Në gjë meqe ka vështërsin e vetë, por që atë gjë nuk është e pa mundë. Futurja që mojnë, dhe soli atmosferë më të mirë dhe lojtarë ndjenë më të këshëm, sepse vinë në një loje mirë. Byllis Kamza është e vlefshëm për javën e tretë të Superligës dhe luhet të dielën në orën 16:00.